Mirëpo tani do të vijë njëri që fluturon lart në qiell. Dhe vetëm skifterat fluturojnë lart! Oh! E, jo, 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 jo. E, po shnet i shik Berlusconin për skifteret me 500 euro, e? U sa sa? Se se nevojshme, Se të bo, në ma i pine kafe, Jo, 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 jo. Ma si janë të vogla, a do me të fut shtu, e? Jo, jo, Ma, mi- ma po jo, ma po se nuk ka nevojë, burr. Si të bo, e? Krejt skifterat, e? Ka, A, që? A, zë. Ku je mo skifter, ku je mo? Sa, sa? Se të bo, e? Ore, A, po të kërkoni ca polica mo. Po bre, për kish las qitar. Sa për kish lasit mo? Ishin tre polica në këmbë, e ke pa gjithë skifterin, thanë. Po be, ore. Po, pra. Mas janë ata si ka marrë mashinën, ore. Makinë e policisë, ma? Po. Si më e mori makinën e Po, policisë? ishte fiksu nona, do t'i mashinë policie me shku më lashe, ma ka kërku nona, ore. Si më i ka dhënë nonës makinën e policisë, ma? Po sa të? Po, si në shuna legena na me la nanën pa mashinë policie, ore. Po, ma, po, jo. Po, akoma nona e ka? A ka marrë nona, ka shku më lash, po nga se me mashinë policie, ka fillu të na lurë më rrugës për të kalim shpejtësia, ore. Po, po, po. Se më të thënë, ore, sa të? Futa të lekun se, fute, mos e mbaj. Mos e mbaj në xhep. Tani na tregon një gjë më interesante se këto janë. O, sa zën, isha i note me i shpej, o, sa zën. O, isha i note, se po ti s'ke punë tjetër, ti vetëm në për shtëpi, isha i note me i shtëpi. Po në të na sha trapin djel për djel, sa më të thënë, o te. O, sa? Po, më sa thu, e? O, e. Sa? A, ashtu si jena gjithë dakord me si këtë punë? Jo, më jo, po. Se ju vjen keq që dalim ne djel për djele? Po jo, pra ne jemi profesionistë, këtë punë kemi çdo të diel për shqiptarët dalim në Po, televizion. ne na profesionista jena, ore. Ne e ka fal Zoti, ore. Ne ka fal Zoti, dakor, po ta fal dhe unë ty. Po, Na trego më shumë. Ishëm në Itali, ore. Në Itali, e? Me i shpej, ore. Në Itali, po pra. A në hyna natën. Natën. Hyna natën, nuk ke kuzhina, është të thënë. Vesh ku një zë i zë. Amore, sei tu. Sa ishte më? E zonja shpejsë, ore. Ishte zgjuar, më? Po, ishte zgjuar, e në bona me hek. Ike ti nga balkoni. E në kur shofën se ajo ishte në banjë. Të u lam vask lakuris. Sa thua, more? Sa me thanë, ore. O sa sa, ishte të la lakurisha me petale trënafili. O, babo. Me shiori aromatik, o sa zanë. E ti ike ti nga balkoni. Hika, po hika këne ka vaska, ore. Si më shkove nga vaska? Po, o sa zanë, e. I hyna mrena, sa zanë, e në i të shku në vask. E, jo, nuk ka nevojë, nani, mos ta trego tash më. I fika shirit mos me m'pa më ftyrë. Ha mos e na treme, na treme. Sa zanë, e. Mirë që mos shikonte, mirë bëre. Me pa më ftyrë, Edhe pastaj ike direkt, apo jo? Po qa hikër, në i ta kokën nalt i zomë thoshte hik, hik, Shumë mirë. hik. Kur ula kokën poshtë sa zënë, ma bote zoni tjetër resi të thash. S'ja me thanë, rosa zënë. Po pse nuk dëgjove zërin larti? Pse? Po, Vendosi veshi mesit të res. O sa zënë. Ça ndodhi më pastaj? Ça ndodhi më? Ça ndodhi? E, po nuk dosha me u kompromentuar, Po, pra. e. Si ja mori thashun, e në ti hym vas. Hyre në vask, mo? Me gjithë putë, o sa zanë. Ju futën vask, U ha? futa në vaskë se zanë mos ne. Edhe? E në ti kem shtru flokt me pjastër mos ne sa zanë. Se më thënë, më filloj ajo më tha mu, amore sei diverso stasera. Sei come un tornado. Ua! Pas ka ngatruar me burrin, ha? Oj, thashën, per la chiesa di Lassi hai ragione, amore, thash. Hai ragione. Mirë i paske thënë. Do të ju të kësaj më së të mu, amore, prendi un po il papero. Papero, ç'është papero, mo? Se i rosaku vogël ke vaska, si majnë atë rosaku. Ai rosaku, ha? Po ti, a more rosakun e gjete? O sa zënë, rosaku ishte bo pa tokë, o sa zënë, ko me zjata, re. Edhe pastaj, ore ty ngatroj me burrin ajo, po si? O që ata me novën e unë, po ku më thaj moment, mos bërtet fort se në një zjo burri, re, o sa zënë. Çfarë thua, more? O unë desha me hik, pas më lete zoni poshtë, mos sa zënë, re. Po mirë, ike si përfundim. A ike si përfundim? Ku hika, o sa zënë? Po nuk mori në gjë nga shtëpia ti? O mirë se nuk mora gjë, po lash në isinershin ke komodina. Si më le 100 euro komodin? Forca zakonit, o sa zënë, re. Ah, Përte se ato marrë... Alo, hanon, si të thënër? Maj se tërë, se erdha. çka ka ndodhur më? Nana me mashinë e policisë. Ha. Ka nalon njonin me drogë në autostradë, o sa zënë.